Vrasjen e policit Afrem Bunjaku e dënuan ashpër. Majtë sulmi ndaj policisë së Kosovës nga Bashkimi Evropian e vlerësuan si akt kriminal dhe terrorist. Por për ta të kaluar këtë situatë si pas tyre, Kosova dhe Serbia e kanë vetëm një rrugë zgjidhje. Të dyja palët duan të ndërsohen në BE dhe rruga e tyre është përmes dialogut. Këtë deklaratë Peter Stanos, kryeministri Albin Kurti, hezitoi ta komentonte të martën. Në koordinim me zëdhënësin e BE-s janë edhe partitë opozitare të cilat po kërkojnë edhe kthimin e SBA-s në proces. Historia e suksesit Kosovës është historie e përbashkët. Dhe jam si bindur që kur ndërtohen këto urat e bashkëpunimit, koordinimit me partnerët tanë, në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atëherë nuk duhet të frikohemi asnjë veprimi që do të ndërmirret. Kurse njësit e zhvillimeve politike po thonë se kryeministri duhet ta shfrytëzojë këtë momentum për të rikthyer në tavolinën e bisedimeve. Situata e cila u kriju kove funit në veri të vendit, krijon një situatë tani më dhe tre në lidhje edhe me dialogun. Dhe kur themi tre, aludoj tek pozicionin që qeveria Kosovës duhet marrë tani dhe ki pozicionit të qëndroj shumë besnikri se sa që ka qëndru pozicioneve tira cilat i ka pasi dhe mos prej marrjes e mandatit të kryeministit vendit. Nga takimi i 14 shtatorit në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti kishte dalur mjaft i paknaqur. Madje kryeqeveritari akuzoi ashpër të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak se ai është pozicionuar kundër Kosovës. Sipas kryeministrit e Kosovës, gjëja e parë duhet jetë dakordimi i një hapi të sekuencimit, ku përfshihet në shkrimi i marrëveshjes bazë.